Akademik Mehmet Kraja është shkrimtari njohur kryesisht si prozator, romancier e tregimtari i shkëlqyer, por edhe autor dramash e skenar filmash artistik, një herazi edhe publicist po aq brillant sa edhe prozator. Kraja nga të gjitha këto ka bërë një lloj zgjedhjeje personale. Në shumë intervista është shprehur se vokacioni i tij është ai i shkrimtarit dhe se letërsia është preokupimi i tij kryesor. Atëherë se çfarë ka për të thënë shkrimtari Mehmet Kraja, që nuk e ka thënë akademiku apo publicisti Kraja, do të ndiqni në vazhdim të kësaj interviste, e para e këtij lloji. Në esencë jam marrë me shkrim, pavarësisht se llojet e shkrimit kanë mund të jenë ndryshme, po shkrimi ka qenë esenca punësime spaku që nga 150 vjetë të këndej, që nga fillimi i viteve 70, që nga po fillimi i viteve 70 të shekullit kaluar. Shkrimi letrar, megjithatë ka qenë esenca punësime. Vokacioni themelor, pra është vokacioni shkrimtarit, ka qenë dhe vazhdon të jetë. Punën e publicistit, gazetarisë dhe punë tjera është dashur t'i bëj për arsye të thjeshtë sepse letërsia pavarësisht nga niveli që mrinte ne, pavarësisht nga mundësitë që t'i ofron, nuk krijon hapësi, mundësi për të jetuar me letërsi. Asnjë shkrimtar të ne nuk ka jetuar vetëm nga letërsia. Prandaj jam marrë me gazetari një kohë gjatë, gazetari publicistik, marrë se si mund ta quaj. Kam marrë me gazetari aktive në fillim të në vitet 70-80 dhe të shekullit kaluar, pastaj publicistik. Një kohë kam qenë edhe pedagog në Universitetin e Prishtinës, Fakultetin e Arteve dhe kështu jemi këtu ku jemi. Asgjë për të thënë tjetër përveç se vokacioni im themelor është letërsia dhe vetëm letërsia. Letërsinë e bëj me ëndje, punë tjera më dashur i bëj për shkak të nevojave që i ka njeriu, që i ka jeta të ne. Fillimet e shkrimit të Krajës janë ato të tregimtarit. Pra tregimet e para i ka botuar në revistën letrare Jeta e Re në fillim të viteve 70. Më 1974, si student botoi vëllimin me tregime Dritat e Mesnatës dhe më pas botoi për mbledhje të tjera, Vdekja pa emër dhe Portat e Qiellit dhe me 2001 po në këtë zhanër botoi 20 tregime për kohën e shkuar. Tregimet e tij, ashtu sikur se krijet proza, sipas perceptimit ton, ka një lloj poezie të fshehur brenda tyre. Gjithmonë ka diçka poetike, edhe kur rëfimi është ta quajmë i fort, rëfim lufte, vdekjeje, ati që ngjashme. Një tjetër karakteristike pjesës dërmuese të tregimeve të Krajës është kalimi aq i këndshëm, aq i natyrshëm, prej realitetit në një botë të themi ireale, si bota e ëndrave të zëm, apo bota e vdekjes. Në esencë mendoj që secili roman që krijohet, që shkruhet, brenda ka një numër të caktuar të tregimeve të cilët diku shkrihen më mirë, diku shkrihen, diku nuk janë, i kanë konturat e veçanta, të rëfimet. Sepse në esencë edhe romani ka një nomenklaturë, ka një të tillë strukturë që përbohet, zakonisht përbohet prej mini strukturash, strukturave më të vogla, rëfimore, të cilat pastaj arrin të strukturohen nëse të përfshihen në një rëfim më të gjerë. Duhet të them që kultivimi i tregimit për mua ka qenë si fillim, ka qenë shumë e rëndësi, sepse edhe më vonë, sepse më rëndësi ka qenë që të ndërtoj rëfimin. Njësia rëfim është njësi themelore, edhe e romanit edhe e tregimit. Në strukturën e romanit janë përfshime tregimet edhe tregimet të vogla, të quajmë kështu, njësi më të vogla, por të cilat pasaj shkrihen në njësi më të mëdha. Në këtë kuptim, her pas here unë ju kam kthy zhanrit tregimeve, përveç që kam filluar në vitet 70 spari me Jetën e Re që thash bashkëpunimin në
kam botu tregimet e para. Pastaj kam botu her pas here. Megjithatë, gradualisht kalova te romani dhe ai u bë zhanër secilin unë kam lavdruar me një për një kohë më të gjatë. Udhëzime për kapërcimin e detit është një libër metaforë. Ky në të cilin për të sëndërtuar artistikisht inkuizicionin modern të Kosovës së viteve kur është shkruar ky roman, pra në fillim të viteve të 80. Kraja ka krijuar një konfiguracion imagjinar të zhvendosur në kohën e inkuizicionit mesetar, por me të njëjtat elemente, ato të represionit mbi gjuhën, identitetin kombëtar e të tjerë. Për më tepër, të mendosh se ky roman është shkruar në një moshë shumë të re prej autorit, në një kohë që subjektet e tilla kërkojnë dije të mëdha. Jo vetëm në rrafshin historik të kohës, kur i përkasin, por edhe të religionit. Ka qenë një kohë kur ne në letërsin të, tani kur ishë jem këthuj dhe kam pa, se qëpar kemi ba dhe qëpar kemi shkru, kuptoj vetëm një gjatë që romani nuk është shkru si që shkruet sëtë. Ka një tjetër mënyrë shkrimi edhe nuk është vetëm të ne kjo. Ka qenë një mënyrë tjetër shkrimi edhe në letërsin përbotëshme, ashtu se krejt shek, mendoj unë, krejt shekullin 20 e ka dominu njëra e shkrimit si pas Prustit dhe pas taj Faulknerit dhe të modernistët dhe më vonshëm, të cilët i kanë avancu metoden e shkrimit, por në esenc dominimin, ose në esenc krejt shekullin 20 e dominon Prustit dhe Faulknerit, për tonë, pas taj Joyce, pas taj vinë tjerët, pas taj vinë autor të anti-dramës, anti-romanit të tjera. Çfarë duhet të me këte, se njëra e shkrimit ka ndryshu shumë, sot nga jo periudhë. Tani kur i këtejme dhe shojme atë periudhë, kohë, delë se si strukturë rëfimore, Udhëzimi për kapërcimin e detit ka qenë një, realisht është ndërtu në tansin e ti, si një rëfim realist, por me kuptim metaforik. Unë të kujtoj shumë mirë atë kohë, dhe më thamë, ka qenë viti, unë atë kohë i kam pas diku 30 vjeçarë kam qenë, ka qenë 1982, ka qenë një situatë shumë e rëndë në Kosovë, pas demonstratave të njëshit, dhe si shkrimtar nuk mund t'i përgjigjeshe, kishe nëzitje për t'ju përgjigje asaj kohën, por nuk mund t'i përgjigjeshe për shkak të kufizimeve që i kishin. Kufizimeve në kuptimin e cenzurës, në kuptimin edhe të autocenzurës, unë nuk e mohaj, kemi pas edhe autocenzurë, dhe prandaj ne gjetëm një mënyrë për t'u shprehur për atë kohë. Dhe kjo ishte përmes alegorisë ose metaforës historike. Romani Udhëzimi për kapërcimin e detit është si ndërtim, si strukturë, një mund të ngjaj me emri të rëdafilit, për nëzamë të Umberto Ekos, ose me unë jam e kuqa, Orhan Pamuk, por në shkrum naturisht në një kohë tjetër edhe një kohë. Por në anën tjetër, brenda ka një metaforë të fuqishme, sepse ai inkvizicion që ushtron dhunë të jashtëzakonshme mbi identitetin, mbi gjuhën dhe identitetin e mesjetës, në kohën periudhën e mesjetës, të shqiptarët në kohën e mesjetës, korespondon dhe komunikon në mënyrë fantastike me kohën cilin u shkru. 1992 ishte errësirë, ishte mesjet, ishte inkvizicion. Dhe, natyrisht që kjo reflektu dhe mori një përgjigje krijuese, do të thosha, ose një përgjigje prej shkrimtari, ajo periudhë, ajo kohë, mori një përgjigje prej shkrimtari, për aq sa mund t'i përgjigje shkrimtari dhe sa mund t'i përgjigje shumë në të rrethon situatës të cilin ne e kishim në kohë. Në fazën e hershme të krimtarisë së tij, së cilës si përkasin romanet para dhe pas, Udhëzimeve për kapërcimin e detit, si dhe Moti i Madh, Sëmundja e Ëndrave, Net Bizantine e të tjera, kraja duket se tërhiqet nga subjekte e tema historike. Po, unë kam një mesjet tanë, kam histori dhe kam mesjet. Një periull mesjetare është, prandë, ma vonë dishka tjetër, vjen një kohë tjetër, kam një periull mesjetare, prandë, kam edhe një periull historike,
moti i madh në zonë ka biografinë, është roman një farforme, biografi e romanizuar e për Serembin, Zef Serembin, cili edhe ai kërkon identitetin e vetë. Romane tjera që vinë me radhë kanë tema historike, të cilat unë i kam marrë në trajtim. Arsyeja themelore ka qenë se ne, për t'i dhënë një përgjigje asaj situate që e kishim, duhej kërku mënyrë se si mund ta bënim atë. Historia ishte një nga mënyrat, një nga format për t'i dhënë përgjigje kohës cilën jetonim. Jo gjithmonë aq fatlume, sepse ndonjëherë kjo historia dhe u mitizu, u keq përdor, u stërs, u modifiku nga shkrimtarët, por kjo është e njoftur në krejt botën, në të gjitha letërsitë, është e njoftur se shkrimtarët historinë e trajtojnë mënyrën e tyre, nuk e trajtojnë si histori për ta mësuar, por si histori të përjetuar artistikisht, dhe të jetuar në një formë tjetër. Kjo histori që përfshihet në librat e mi, pra ka këtë konotacion, konotacioni themelor i saj është një komunikim artistik me realitetin e kohës. Asnjëherë, asnjë prej këtyre romaneve nuk ka qenë i shkputur nga realiteti, por një realitet i bartur, një realitet disi i kamufluar, një realitet i metaforizuar, vetëm për edhe në anën tjetër kjo nuk ka qenë vetëm çështje e cenzurës, kuptohemi edhe një gjë. Nuk ka qenë vetëm çështje e cenzurës, por ka qenë një mënyrë për të shprehur artistikisht. Metafora është një mjet artistik, nuk është vetëm kamuflazh. Vim të një fazë tjetër e krimtarisë së shkrimtarit Kraja. Besojmë të faza e pjekurisë dhe perfekcionit si shkrimtar. Rëfimi ti shkon pas subjekteve që duket se zgjedh me kujdes. Edhe të çmendurit fluturojnë. Është një rëfim befasues dhe i guximshëm. Ai i lirisë par nga optika e një të çmenduri, që nuk ndryshon shumë nga optika e realitetit të një normali, nëse mund të themi kështu. Ky cikli i ri fillon me romanin Edhe të çmendur fluturojnë, edhe ajo është një metaforë për lirinë, por e kundrume përmes një personazhi ose përmes një grup personazhe të cilët lirinë e përjetojnë, vërtet ata e përjetojnë lirinë në mënyrën e tyre. Dhe ajo mënyrë është se ata janë të çmendur, dhe liria për ta nuk ka ndonjë domethënie ose ka një domethënie krejt ndryshe nga çka kanë për njerëzit tjerë. Ndërkaq te romani Im At Donta Adolfin, Kraja arrin kulmin e ri të kësaj faze të shkruarit. Grotesku është elementi kryesor me të cilin ai artikulon bukur artistikisht idenë se si ngjarje të mëdha historike mund të ndikojnë drejt për së drejti në fatin dhe jetën e njerëzve pa peshë në arenën botërore të ngjarjeve të tilla të mëdha. Gjithsesi, është një roman si pikthese në krimtarinë e tij, gjithmonë kur bëhet fjalë për mënyrën e të shkruarit. Vjen pastaj romani tjetër Im At Donta Adolfin, është një përmbysje historisë komplet. Nuk është Hitleri, Adolf Hitleri, ai që paraqitet si personazh negativ i historisë, është Hitleri që nuk njihet, është Hitleri është bardhja i ideve, nuk është rëndësi personi, është bardhja i ideve, janë idejt e mëdha të kohës fashizmit dhe të komunizmit, me të cilat përballen njerëzit tonë. Janë ide të mëdha, ideologji të mëdha, të cilat normalisht pastaj që do të lënë pasoja tragjike në rrethanat tona. Në një lexim të plotë të veprës së Krajës, vërehet shpesh se ai merr dhe rimerr tema, personazhe e motive të ndryshme, ta zëm nga tregimet në romane dhe jetëson ato sërish artistikisht, në forma dhe rrëfime të ndryshme artistike. Veçmas kur bëhet fjalë për tema që kanë të bëjnë me vendlindjen. Diçka të tillë shohim për shembull te romani Selvitet i Varrit. Edhe në këtë roman ai përdor një sfond dhe konotacione të dukshme historike. Selvitet i Varrit është një kontekst historik
por i trajtum në mënyrën, mendoj unë, në mënyrën më bashkohore, është një më rëndësi, këtu i jepet rëndësi tekstit, rëfimit të stabilizum, është një rëfimit të stabilizum për mendimin tim, është një ngjarje historike, si ngjarje, si kornizë është vendosë, historie është si kornizë realisht, s'far ndodhë me Tivarin, kur pushtohet për herë të parë, është një motiv që unë kam rastësisht më ka tek më shku mas luftës 2002, më ka tek më shku në kalanë e Tivarit, ku s'besoj që 90%, 90, jo, 90 pak, 99% të Kosovarëve asë nuk kanë shku aty me pas, kush s'ka shku me pas, një kala fantastike në Tivarin e vjetër. Unë e kam pat edhe fëmi kur kam qenë, edhe tani nuk më rrihej me kalu asajt edhe mësë më shku me pa edhe një herat kala. Është një kala në mal, edhe atje diku shkruan se për herë të parë Malizia ka marrë Tivarin me 1881. E ka pushtu me 1881. Ajo atmosferë që e pash edhe që më bani për shumë përshtypje, e kisha e riktheva, sepse kisha, si fëmi e kisha po, më nëziti për me shkru një roman të këtil. Dhe shatë temë se korniza është historike, por në sens rëfimi është ka të baj kryesisht me fatin tragjik të njerëzve të cilët pas një pushtimi humbin çdo gjë. Pushtimi është ai që humb i detyron të zhvendosen, i detyron të humbin identitetin, të mbajnë atë identitet për aq sa mundën, por pastaj kur e shohin se s'mund të qëndrojnë më, largohen, ikin, është një zhvendosje madhe, një dytje popullsisë e tjera, e cila realisht komunikonte, për mendimin tim, më thonë si autorat e mendoja, me fatin ton historik në të gjitha segmentet kryesore që i kemi pas një fati. Te romani Hotel Arberia, kraja sjell një rrëfim tronditës dhe përjetime të forta të dramës së një emigranti të Kosovës në Shqipërinë e komunizmit, i cili në vitet 60 ishte arratisur nga Kosova në Shqipëri. Pas rënjes së komunizmit, i biri shkon në Tiranë për të kërkuar gjurmët e të hatit. Pra autori sjell portretin e çrregulluar shqiptar në kapërcyllin kohor nga diktatura gjysmë shekullore dhe lidhjet 100 vjeçare Shqipëri-Kosovë. Pastaj vjen romani Hotel Arberia. Është një roman me tematikë bashkohore, por edhe ai ka një sfond pak historik, ta themi kushtimisht, një kosovar, bët fjalë për kosovar të cilët kanë ikë prej këtu në Shqipëri në vitet 60, bët fjalë për një kosovar që ka ikë ndër tjerë, ka i ka dej, hupit, i humbet çdo gjurmë, dhe i biri, 20-30 vjetë ma vonë, e kërkon, shkon edhe, gjen, kryon mundësi, 30 vjetë ma vonë, mas vite, mas i hapet të Shqipëria, vitet në fillim dhe vitet 90, shkon edhe e kërkon, pas gjurmë e tjatit. Situatat janë tragjike, situatat janë të rënda, ato që i kemi përjetu gati të gjithë, kur jemi balafaqu, dhe naturisht janë situata të letrarizuara, por një përvoj e madhe njerëzore është përfshi brenda. Romani ka epizode shumë tragjike, mendoj që është një prej veprave të cilë, unë i du shumë, sepse pasqyron në tansin e ti atë raport që ne nuk e kemi pas shumë qartë midis Kosovës dhe Shqipërisë, mas vitit 1990, kur e kemi pa për herë pashë për i se qëfar në dërgaj. Dhe kjo është cikli i romaneve të fazës 2, cikli i romaneve të botuara pas vitit 2000. Ezeza dhe Ekuqia, një romani madh dhe sigurisht me referencat të qarta historike. Në fakt më shumë se sa rëfimin e drejt për drejt të historisë, në këtë roman,
kraja duket se synon konstruktimin e historisë si rrëfim ciklik. Një sagë tre brezave, ku fati tragjik i personazheve i ngjan një drejtëse paralele me tragjicitetin e historisë së 100 viteve të fundit të shqiptarëve. Mendoj që Kuedione është shkruar me një kujdes shumë më të madh, është një periudhë kam punuar gjatë të këtij roman, 3 vjet besoj, është voluminoz, mjaft voluminoz, kam punuar shumë në jo vetëm në pikpamjen të mbarështrimit të rrëfimit, por në tekst më shumë i kam dhënë rëndësi tekstit, frazës veçmas, edhe, por edhe në pikpamjen të subjektit është përmbajtja është kjo realisht, është 100 vjet të shtetit shqiptar në raport me një familje ose pinjoll të një familje të cilët janë pranë Shqipërisë, nuk janë brenda Shqipërisë, por si e përjetojnë ata këtë 100 vjet shtet, 100 vjet Shqipëri. Unë ju e dini, unë vin nga Kraja, ne kemi pas Shkodrën, ne kemi pas 2 orë me shku kam, por Shkodrës kemi qenë kur deri në vitet shumica, vetëm vjetrit më heret, dhe kjo Shkodrë, dhe ky fat, vërtet Shkodra nuk, për Shkodrën është çështje tjetër, ndoshta, por ky fat të jesh në kufi dhe të jetosh vazhdimisht me idenë se nuk se je lanë më njanë, se tu ka këthy shpina, se shteti, krejt ajo histori ka të baj lidhet me atë shtet, lidhet me Shqipërinë, me Shkodrën, por asnjëherë për përfshime brenda saj. Kotë kanë ndryshu, janë 3 generata, është gjyshi, i biri dhe nipi, dhe më thanë janë 3 generata të cilët jetojnë kohë të ndryshme. Jetojnë kohën kur bëhet Shqipëria, jetojnë luftën e dytë botërore dhe jetojnë kohën moderne. Këto tre personazhe janë strukturuar brenda tre rrëfimeve të por me lidhje genealogjike mes vete. Është një sagë, afërsisht kështu mund të quhet, e cila ka elemente të një sagë familjare, por është një sagë historike në kontekst ose në sfond janë ato ngjarje që ne i dim, është pushtimi i Shkodrës, është kur pastaj lufta e dytë botënore kur kufirët, ai kufi i zhduket, domethënë rrëfimi i Shkodrës, pushtimi i Shkodrës, vendosja e kufirit, pastaj zhbërja e kufive, kohën e luftës së dytë botënore, dhe pastaj rivendosja e kufive, po ashtu pas luftës së dytë botënore, dhe një lloj zhbërje që ndodh me kufit në vitet 90 të shekullit kaluar. Ajo që është tragjike është se të tre këto personazhe të kësaj genealogjie familjare, ti tre e psojnë nga i kufi. Njani duke dash me lëviz, tjetri duke dash me mbrojt, tjetri duke dashur të takaloj, pa pengesa. Dhe kështu ndodhë, tri generata e psojnë nga një kufi i cili ju qëndronë si shpata Demokleut në mbikok për gjatë tanë jetës tyre. Kemi edhe romanin e fundit Prishtina, një rrëfim tjetër të Tronditës i Krajës, por tash në qytetin e jetës, Prishtinën. Në fakt ai artistikisht, përmes narratorit që herë distancohet e herë shkrihet me autorin, hyn dhe prej kudo, nga afër, artistikisht. Prishtinën e pas luftës, me entuziazmin e fillimit dhe zhgënimin e menjëhershëm, me palumturinë e dukshme të njerëzve të saj. Romani Prishtina ka një gjallë, dhe më thonë që une jem përpjekur dhe besoj, nuk e di, po qytetërisht më duket se kur ja kam arrit, jo kam dasht t'i kthejmë lexuesit. Në kuptimin që të bëj një libër, një roman,
të perceptueshëm dhe lehtësisht të perceptueshëm për lexuesin aktual, bashkohor. Ky ka qenë qëllimi im, por natyrisht me idenë që mos e braktis nivelin artistik. Derisa e Zeza dhe Kuqe ka një qetësi shkrimi, do të ashtu që unë, natyrisht edhe pak duke marrë atë që duke marrë pak edhe mësimin, ta quajmë kështu, nga Stendali, këtu ka diçka tjetër. Këtu është një rrëfim dinamik, një rrëfim i përshpejtuar, i nxitur, i gjallë për periudhën mas luftës në Kosovë. Ditë të parët mas luftës në Kosovë. Është në Prishtinë, të gjithë ata që e kanë pa Prishtinën e qershorit vitit 1999, dinë se si ka qenë. Këtu kalohen një vjet e gjysë, një periudhë kohore, të cilën personazhet bajnë jetën e tyre në kushtet e reja të lirisë, të cilën e kanë ndrur aq shumë. Pavarësisht se mund duken aty situata triviale, e vërteta është që ato janë situata jetësore shumë esenciale, sepse liria, tema është liria. Por ajo liria e cila objektivisht nuk zgjidh problemet e njerëzit, zgjidh, krijon predispozita për të zgjidh probleme, por nuk zgjidh asnjë nga problemet e njerëzit. Nuk zgjidh as problemet e jetës së të vdekjes, nuk zgjidh as problemet tjera ekzistenciale, por krijon predispozita për të zgjidhur ato problemet ekzistenciale. Në një kohë që pyetjet filozofike ekzistenciale mbesin ekzistencialiste, do t'i quajmë tani, mbeten pa probleme e kuptimit të jetës, probleme e botës, probleme të fesë, të gjitha këto në jetën e njeriut ekzistojnë si pyetje, të cilat nuk zgjidhen nga nuk marrin përgjigje nga liria të cilën ne e përjetojmë. Dhe nuk marrin përgjigje edhe një mori tjera pyetjesh dhe një mori tjetër fatësh dhe fatkeqësisht që e përcjellin njerëzit, nuk marrin përgjigje nga liria. Liria është e vërtetë që krijon disa parakushte, krijon predispozita, dhe unë jam marrë me këtë temë, pra, me temën e lirisë në një Prishtinë e cila ka ndryshuar shumë dhe zhgënje. Akademik Mehmet Kraja është një nga shkrimtarët e pakt nga Kosova, që librat e tij së paku në këtë 20 vjeçin e fundit i boton në Tiranë. Kjo sepse edhe në këtë pikë i qëndron besnik deklarimit të mëhershëm se letërsia shqipe është një dhe e tërë, pra s'ka letërsi të Shqipërisë apo të Kosovës. Unë jam përpjek që, dhe më thonë, gjatë kësaj periudhe edhe me publicistik, por edhe me vepra konkrete, që të mos të duke qenë se edhe në pikpamje tematike, të lidhë këto hapsina me zvete, për shkak se unë nuk mund të jetoj ndryshe, as nuk mund të mendoj ndryshe jetën. Unë edhe kur, në atë periudhë, kur s'kemi shku, s'kemi pas mundësime qarkullu me Shqiprinë, tematikisht unë i kam lidhë këto, me vendin, me vendindjen e cila ka jetu gjithmonë midis një shkodrë të ndrume dhe një realitetit vrashtet të shumë të cugum që e ka pas këta, kufirit. Pra ajo situatë e cila në atë periudhë ka qenë tillë siç ka qenë, më vonë u krijuan mundësitë që ne të komunikojmë më intensivisht, mirë po pat shumë animozitete, mos kuptime, keq kuptime, të gjitha këto. Me gjitha te, unë mendoj që letërsia shqipe e kam mbrojt këtë ide dhe mendoj që edhe je përpjekur që me vetë me punën, me shkrimin, me tematikën e veprave ndonjëherë, të gjitha, pra me krejtë shka kam mund të krijoj, edhe me shkrimin diskurziv, edhe me shkrimin publicistik, të dëshmoj një gjallë, se ne jemi një popull, populli vogël i cili nuk mund të ndahet më shumë, nuk mund të pjestohet më shumë, sepse s'ka ku shkon më. Ka një ndamje të atomit, por ka deri ekziston një limit, s'paku tash për tash ekziston.
edhe ne jemi atomizu koqa shumë dhe tani nuk kemi ku shkojmë më shumë se kaq. Këto ndarje që i kemi kriju që në mënyrë artificiale apo në një mënyrë ma të arsyshme, historikisht të arsyshme, ka ardhë koha që ti të i kaloj. Letërsia është njëna prej atyre që realisht i ka të i kalu që shmë herët. Ka fillu ti të i kaloj dhe ka po përpjeket vazhdushme ti të i kaloj ato. Unë kam konsideru këte si një mision. Gjatë tanë kohës, një mision jo me program, që nuk shpallet me program, por që realizohet praktikisht. Që do më thonë? Lexohet, duhet lexohen shkrimtar, duhet botohen. Letërsia është një prej formave të krijimtarisë që e ka integru. I ka integru shqiptarët qysh më herët. Qysh para, qysh në kohën e ndamjeve më të egra, më të ashpra. Shkrimtarët e Shqipërisë janë lexuar në Kosovë dhe në kohën e diktaturës. Shkrimtarët disa, jo të gjithë, në një masë më të vogël janë lexuar në Shqipëri edhe në kohën e diktaturës. Pra, ka qenë vetëmi element gati po thuj që ka qarkullimit e komunikimit me disë këtyne pjesëve të kombit. Tani, qëfar ndodhi realisht? Ndodhi që ne u kryun mundësit për komunikim, për dalë nga ato kufizime, dhe tani u kryun probleme tjera. Një prej atyne probleme është se ne konsiderojmë, tani konsiderojmë se këtu janë dy letërsi, se këtu ka dish. Nuk ka dy letërsi, letërsia Shqipë është një dhe e pandarë, unë e mbroj këtë ide, por ka përvoja shkrimi. Letërsia Kosovës është një përvoj shkrimi brenda letërsisë Shqipe. Si që është një përvoj shkrimi, letërsia arbreshe brenda letërsisë rilindjes kombëtare. Nuk mund të quhet ndryshe dhe nuk ka mundësi të jetë ndryshe, sepse është përcaktu si themelor i letërsisë është gjuha. Nëse gjuha është ajo që, nëse komunikojnë, pavarësisht se ka elemente dialektore, s'ka elemente në shkruhet në gjuhën e sot me në standard ose pa standard, gjuha shqipe. Dhe kjo dhe element dhe secilën letërsi gjuha e përcakton. Dialekti është çështje që cilën unë nuk i jap shumë rëndësi. Dhe tani çfarë bëj unë? Unë shkruaj letërsi me standard në cilën fusë elementet të dialektit pa asë një kompleks. Libra t'i botoj në Tiran, vazhdoj t'i botoj në Tiran që 20 vjetë, kusë 25 vjetë, dhe 30 vjetë t'i botoj në Tiran, pavarësisht se pastaj nga Tirana bartën këtu dhe qarkullojnë këtu më shumë se sa në Tiran, vetë në Tiran. Tirana është pak refuzuse, por nuk kemi në zgjidhje tjetër, ne do të mësojmë Tiranën me praninë tonë, nuk asë me diktat dhe asë me urdhën, po do të mësojmë me praninë tonë. Dhe unë mendoj që deri një farë shkallë kam arritë të bëjë diçka në këtë drejtim. Ideja e kryetarit të akademisë Mehmet Kraja është që kjo akademi të hapet për një audiencë më të gjerë, duke filluar nga biblioteka, që t'ju ofrohet lexuesve jo vetëm libra të cilat janë të botuara nga akademia, por me një projekt të cilin e ka iniciuar që të grumbulloj të gjitha librat që janë shkruara në të gjitha gjuhët e botës për Kosovën. Qëllimi është ky, pra, këto ambiente, kjo akademi, të vihet në funksion të një audiencë më të gjerë. Edhe për mes formave manifestative, por edhe për mes, sepse ne kemi dhe botimet, për mes shpërndarjes botimeve më të mirë, për mes promovimin të aty në botimeve, por gjithësësi edhe për mes formave tjera manifestative të cilat janë, të cilat dojmos që do të cilin në akademi një audiencë dhe një komunikim ma intenziv me opinionin dhe me publikun. Ky është qëllimi im dhe besoj që do t'ja dalim. Krejt në fund, akademik Mehmet Kraja, me parashenjë të njohur estetike, është shkrimtar me vedije dhe koncept të formuar krijues. Është autor, i cili me mjeshtri dhe guxim krijues, shtron dhe artikulon çështje të rëndësishme për ekzistencën e një mjedisi dhe të një shoqërie, për qenjen njerëzore përgjithsisht.